Unë kam një mjekë dermatologe, Irena Savoj Urgaj, që mi mëgjes mirë se erdhët. Jam në regull korekt në emrin. Okay, sepse duaj që t'jem korekte me këtë pjesën. Doktoresh Irena, si është mirë që në periudhën e dimrit të kujdesemi për fytyrën, së mos në femra që e kemi pak merak pjesën e fytyrës, nëse bëjmë dush duhet të dalim direkt nga shtëpia, nëse e kemi të nevojshme për dalë apo të presim pak sa që poret të mbyllen, cilat janë këshillat elementare që juve jepni? Atëherë, lëkura, dua thjesht një prezantim të shkurtër, është vërtet organi më i madh i trupit të njeriu, i organizmit tënd, dhe ne e përmendim këtë gjithmonë, por është gjithsesi edhe organi më i ekspozuar, që do të thotë është më i ekspozuar veshja ndaj ndryshimeve atmosferike, po, është veshja e trupit, është pasaporta me të cilën prezantohemi, por është edhe organi që ekspozohet më shumë ndaj ndryshimeve atmosferike. Dhe stina e dimrit ka karakteristikat e veta me një mod të ftohtë, pra ndryshime, ulje të temperaturave, ulje njëkohësisht edhe të lagështirës në atmosferë, prania e erës, por njëkohësisht edhe prania e ambienteve super të ngrohura ndonjëherë, ambientet e brendshme tashmë me kondicionerë që ngrohen në temperatura të larta. Pra lëkura ekspozohet në ndryshime atmosferike, ndryshime të temperaturave dhe të nivelit të lagështisë. Në këtë mënyrë stina e dimrit përbën një sfidë për lëkurën tonë dhe është shumë e rëndësishme për kujdesja në mënyrë të rregullt, në mënyrë të përditshme dhe sistematike çdo ditë. Kur thoni kujdesje, e keni fjalën, ju kërkoj ndjesë, e keni fjalën për pastrimin rutinor të fytyrës, apo edhe për përdorimin e kremrave dite apo nate hidratant të saj? Po. Unë përqendrova vetëm te fytyra, po gjithë trupi në fakt ka nevojë për krem. Gjithë trupi ka nevojë, po. Fytyra si zona më ekspozuar dhe për cilën ne shqetësohemi më shumë, por edhe pjesa tjetër e trupit dhe lëkurës së trupit nuk mbetet më mbrapa, ka nevojë për përkujdesje. Po, për përkujdesje kam fjalën që nga rutina e përditshme e pastrimit, pra këto shkojnë paralel, bashkë edhe me pjesën tjetër të vendosjes së kremrave apo të hidratimit të lëkurës. Tani në stinën e dimrit është e rëndësishme që hidratimi i lëkurës të bëhet me kremra më të pasur se gjatë periudhës së verës. Pra të jenë kremra të cilët kanë më shumë lëndë hidratuese, ushqyese, pasi është më e nevojshëm hidratimi në këtë stinë. Dhe kjo që thatë juve është shumë e rëndësishme. Menjëherë pas bërisë së dushit ose pas larjes së fytyrës, duhet vendoset kremi hidratues. Pasi shtar lëkura mirë me peshqir, të vendoset menjëherë kremi hidratues. Pra të mos lihet uji që të avullojë nga lëkura, por të vendoset më njëherë kremi hidratues. Dhe pasi pret disa minuta që kremi hidratues të thithet nga lëkura, mund të vendosim pastaj kremin make-up, kremin me filtr mbrojtës ndaj diellit apo varet nga rutina e çdo personi. Doja të thosha që edhe për lëkurën e trupit është shumë e rëndësishme që më njëherë pas dushit të vendoset kremi hidratues. Edhe pse ndonjëherë shtot edhe për thonë të vendosësh kremin e trupit, aq më tepër kur është i freskët, po që janë në të mirë të lëkurës, të domosdoshme. Unë her pas here bëj shaka me një mikën time, e cila është gjithashtu mjekë dermatologe dhe i them, po mirë, unë një pyetje kam, do t'ja u bëj dhe juve më shumë për shaka. Ku e dallon lëkura nëse unë kam vendosur fytyra ime, nëse unë kam vendosur krem dita apo krem nate? Më ka mbaruar mua kremi natës dhe për të mos e lënë lëkurën, fytyrën, sidomos dhe pjesën e qafës, pa krem unë po vendos kremin e ditës edhe tani natën. Ka ndonjë ndryshim real? Kjo varet në varësi të tipit të lëkurës, në varësi të moshës së personit, pra dhe të karakteristikave individuale, fytyrë mikse. Unë mendoj që mund të përdoret në mosha të reja dhe i njëjti krem, edhe për ditën edhe për natën. Kërkesat e lëkurës gjatë natës janë më të rritura dhe njëkohësisht kremi ka aftësinë që të veprojë më mirë gjatë natës. Kështu që është e rëndësishme që të jetë një krem apo stafat nate për të pasur një efekt më të mirë dhe për të gjetur një lëkurë më të relaksuar në mëngjes. Por njëkohësisht peshherë gjatë periudhës së dimrit ne sjellim kremra të tillë gjatë natës që kanë për shembull në përmbyrje të tyre alfa hidroksiacide, nga këto acidet e frutave, ose retinol, një tjetër analog i vitaminës A që ne shpeshherë e kemi në pjesë të kremrave si një nga elementet më të rëndësishëm, po antirudh, por edhe me efekte të tjera shumë të mira për lëkurën. Këto janë disa produkte ose disa le të themi lëndë, të cilat mund të aplikohen vetëm gjatë natës, sepse nëse aplikohen gjatë ditës mund të krijojnë ndjeshmëri nga dielli, risk për të krijuar njolla në lëkurë edhe gjatë kohës së dimrit. Pra, ekzistojnë disa kremra nate, të cilët kanë disa substanca që mund të aplikohen vetëm gjatë natës, jo gjatë ditës. Doktoresha, në momentin që ne në një moment të caktuar tregojmë të pak kujdesshëm nga rrezet e diellit dhe fillojnë dalin ato njollat në ngjyrë kafe, sidomos nëse jemi i ekspozuar. Ka më mundësi për t'i hequr, për të rikuperuar lëkurën pa pasur nevojën për ndërhyrje, apo duhet frikësohemi se ato njolla dolën dhe nuk ikin më?
Varet, në shumicën e rasteve janë njolla të cilat dalin dhe nuk hikin më në mënyrë të natyrshme. E kuptoj. Shpesh herë, gjatë kohës së dimrit, ato zbehen. Duke që mos qenë ndikimin e rrezeve të diellit, ato vinë duke u zbehur dhe shpesh herë mund të bëhen thuajse të padukshme. Por janë prezente aty, ne mund të shikojmë në klinikën tonë ose në ambientin tonë të punës nëpërmjet ndriçimeve apo stafat, arrim të dallojmë këto njolla apo nëpërmjet analizave të lëkurës me sisteme kompjuterike, arrim të dallojmë që edhe gjatë periudhës së dimrit ato janë të pranishme. Dhe është e rëndësishëm një përkujdesje ndoshta e përditshme me kremra që janë apo stafat për trajtimin e njollave. Dhe shpeshherë është i domosdoshëm kalimi në trajtime më profesionale të tipit peeling kimik, mezoterapi antinjoll apo përdorimi i lazerave të fraksionuar që janë një nga zërat më të rëndësishëm sot në fushën e dermakozmetikës për trajtimin e njollave. Janë të rrezikshëm, është i rrezikshëm përdorimi i lazerit për lëkurën tonë? Jo, nuk është i rrezikshëm. Sigurisht që sikurse çdo trajtim tjetër, edhe përdorimi i lazerit shoqërohet me efekte anësore ose me komplikacione. Për të shmangur këto efekte anësore, gjithmonë duhet të informohet personi në mënyrën e drejtë dhe mjeku duhet jetë shumë komunikues dhe informues për çdo efekt të mundshëm anësor. Të jetë i sinqert për t'ia thënë pacientit dhe pastaj të vendos pacienti e zgjedh apo jo. Po, sigurisht që informimi duhet të jetë i plot. Unë mendoj personalisht që nëse i vëmë në një peshore, janë shumë herë më tepër gjërat pozitive që ne marrim nga përdorimi i lazerit sesa ato negative. Le të themi tek gjërat negative, për shembull një nga më të shpeshtat, dhe që ne kujdesemi shumë për ta evituar, është mbrojtja nga dielli. Asnjëherë nuk përdorim një lazer për trajtimin e fytyrës gjatësinë së verës, pasi e bën lëkurën më të ndjeshëm nga dielli, dhe njëkohësisht edhe nëse e përdorim gjatë periudhës së dimrit, rekomandohet përdorimi i rregullt i kremit mbrojtës me filtr të lartë. E kuptoj. Ndërkohë, për ato vajza më së shumti, por edhe djem, po vajza që vuajn nga aknet, nga puçrat në fytyrë, nga probleme të tilla, çfarë këshillohet? Përveç se të bëret një analizë, dhe sepse mania jonë është her pas here kushojmë diçka që s'na pëlqen, urgjent ta heqim, edhe ngacmojmë me duar duke sjell më pas dhe probleme të tjera. Akne nuk është thjesht një shqetësim kozmetik, është një sëmundje mirëfillt, një nga patologjitë më të rëndësishme të lëkurës, e cila sjell ndryshime edhe në aspektin social, në komunikimin apo në vetvlerësimin e shumë adoleshentëve. Kështu që është e rëndësishme që të trajtohet nga mjek profesionist dermatolog dhe të ndiqet në mënyrë të mirëfillt si çdo sëmundje tjetër, pra si çdo patologji tjetër. Kështu që është shumë e rëndësishëm që një person që vuan nga akne të ketë një ndjekje të rregullt nga mjeku dermatolog me mjekime të cilat blihen në farmaci dhe jo thjesht një trajtim fytyre apo një ngacmim i puçrës për të nxjerrë le të themi qelbin ose pusin e një puçre të. Sepse është një sëmundje mirëfillt, e cila mund të ketë një bazë hormonale ose mund të ketë lidhje me vetë karakteristikat e lëkurës së një personi. Po. Edhe personat në fakt që janë dhe vuajnë nga akne vulgaris, edhe këto janë në numër më të shumtë tani gjatë periudhës së dimrit. Vëmë re që gjatë periudhës së verës akne në shumicën e rasteve ka një përmirësim të lehtë dhe me ftofjen e stinës, me ftofjen e motit, kryesisht pas shtatorit e torit, fillojnë edhe nashtohen më shumë rastet me akne vulgaris. Kështu që është dhe kjo stina e duhur për të bërë trajtimin edhe për të ndjekur. E kuptoj. Cilat janë kërkesat më të shumta dhe më të shpeshta në klinikën tuaj nga vajzat dhe nga djemt sa i takon trajtimeve të ndryshme të fytyrës? Nga vajzat edhe djemt apo në përgjithësi nga nga vajzat dhe nga djemt, nga vajzat më shumë, se e di që vajzat janë moshat e reja pa diskutim, grup mosha diku ndoshta 20 deri në 40, edhe 45 vjeç ndoshta, sepse është rritur vlerësimi për veten. Po. Sigurisht që pjesa pastaj mbi 30, rreth të 40-tave është një pjesë që ka kërkesa më specifike. Ka kërkesa më specifike. Por jam shumë e kënaqur kur shikoj vajza dhe djem të rinj që vinë dhe pyesin për mënyrën se si duhet të përkujdesen për lëkurën e tyre. Pra shpeshherë kemi raste që më vinë persona, pacient, po i quaj, të cilët vinë vetëm nuk kanë ndonjë problem specifik apo patologji të lëkurës, vetëm për informacion. Po, shumë të interesuar dhe për të zgjedhur produktin e duhur që përshtatet me lëkurën e tyre. Pra duan të marrin më shumë informacion me çfarë mund ta pastrojnë, sa herë duhet ta pastrojnë, çfarë kremi do vendosin pas pastrimit dhe si duhet të kujdesen që të kenë një lëkurë të shëndetshme. Pastaj është një grup i madh pacientësh që tham janë pacientët me akne vulgaris, që në moshat e reja kjo përbën një nga patologjitë më të shpeshta. Dhe të cilët në stinën e dimrit e tham që shtohen, vinë për të marrë mjekimin e duhur dhe për të interesuar edhe për trajtimet të tjera profesionale që mund të ndihmojnë trajtimin medikamentoz. Kemi
raste shumë të mdhaja të pacientëve që kanë kaluar aknën, janë qetësuar, pra akne është të shëruar, por kanë cikatricet ose shenjat nga aknet. Shenjat. Janë cikatricet atrofike ose ato si gropsat vogla në lëkur, të cilat mund të trajtohen me një sër alternativash, mund të përmirësohen dhe temi. Dhe ishtë pikërisht periuda e dimrit, periuda më e përshtatshme për të kryer këto lloj trajtimesh. Dhe kemi pastaj edhe një grup tjetër pacientësh që këta më pëlqejnë veçanërisht, shikoj shumë 20 vjeçar, 25 vjeçar, që më vinë në klinikë ose në spital edhe që vinë për të parë nishanet, që janë shumë të interesuar që të ekzaminohen nishanet e tyre pasi duan të jenë të kujdesshëm edhe duan të dinë se nëse duhet kënë ndonjë gjë parasysh në mbrojtjen nga dielli apo në elementet e tjerë për kujdesës për lëkurën. Sepse në fakt është një problem i madh, domos nëse nishanet janë të një madhësie të caktuar, pastaj krijon probleme nëse nuk ruhen ashtu siç duhen në diell, të paktën nga informacionet që un kam. Po. Sa e hapur është një mjeke dermatologe kur një paciente, prapë te pacientet me vajzat, me femrat e ka më shumë me gjinin ton, vjen dhe thotë, unë nuk kam asnjë problem në paraqitjen time, por unë thjesht dua të bëj pak rregullim të mollzave, ndoshta pak fryrje të buzëve apo rregullime të tjera. Sa e hapur është një dermatologe kur e shikon që pacienti në fjalë nuk ka nevojë fare, thjesht është një dëshirë për të dukur estetikisht bukur. Pra kur nuk është një problem shëndetësor. Jo, kur nuk është problem shëndetësor, flasim, ke një fytyrë të rregullt, kur pare mirë mund të mos bësh asnjë ndërhyrje pse duhet ta bësh, për shembull. Ka një reagim të kësaj natyre apo? Po. Nga ana juaj. Po, sigurisht që ka. Domethënë, sigurisht që mjekët në përgjithësi në radhë të parë janë njerëz që komunikojnë dhe pastaj vjen ana profesionale. Është shumë i rëndësishëm komunikimi me personin. Do të thonë, në momentin e parë që personi vjen dhe shpreh një shqetësim, unë mundohem të kuptoj më mirë se çfarë është gjëja që shqetëson edhe cila është arsyeja pse ka arritur në këtë konkluzion që do të rrisi ose të rrisi madhësinë e mollzave ose të buzëve. Sigurisht që mundohem që ta le të themi ta vlerësoj shumë mirë nga ana psikologjike, sa i vendosur ose sa e vendosur është që të bëjnë ndryshime të tilla, nëse vërtet përbëjmë problem për të, mund të jetë një problem që e pengon në anën sociale, pasi mund të kemi buzë shumë të holla që i bëjnë të mos ndihen mirë me veten edhe në kontaktin me njerëzit që i rrethojnë. Ose mund të kemi për shembull shpesh herë asimetrira në madhësinë e mollzave. Do të thonë janë shumë gjëra të cilat mendoj dhe kanë vend që duhet të përmirësohen edhe të rregullohen. Nëse unë e shoh që shtimi i volumit të buzës do të sillte një efekt negativ, sigurisht që jemi shumë të hapur edhe ja këshillojmë. E kuptoj. Çfarë mos e kryej. Doktore Shenana, unë ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj punë të mbarë dhe faleminderit për edhe për këshillat që përcollës në studion e Lindon. Ju falenderoj edhe vazhdim të mbarë. Faleminderit.